U rikthyem sërish në studio për të vazhduar gjithmonë në pjesën e dytë me të ftuarit tanë special që i kemi çdo ditë nga e hënja deri të premten. Këtë mëngjes i kushtojmë vëmendje, domethënë temës së pensioneve dhe rëndësisë së planifikimeve për të ardhmen. Për këtë bisedoj me zonjën Pranvera Ajazi Suma nga Agjencia për Mbikëqyrjen e Sigurimeve Pensionale të Financuara Kapitalisht. Përshëndetje zonja Pranvera, mirë se erdhët në emisionin Ritmi i Ditës. Përshëndetje Rejhan, faleminderit për ftesën, i përshëndes të gjithë shikuesit e emisionit tuaj. Zonja Pranvera, mund të na thoni se MAPAS është institucion kryesor për mbikëqyrjen e sigurimit pensional të financuar kapitalisht. Çfarë domethënie ka për ju dhe institucionin dita e vetëdijes pensionale? Pse është kaq e rëndësishme të themi për publikun? 15 shtatori, dita e vetëdijesimit pensional, është shumë i rëndësishëm për ne, se ne këtë e që disa vite me radhë e organizojmë si festë për si festë jo, e jona, si festë e MAPAS-it, domethënë si ditëlindje dhe me atë dhe me atë i informojmë qytetarët dhe anëtarët tanë në përgjithësi për sistemin tonë pensional, për informimin, për, për transparencën dhe për atë se dhe për atë se si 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 funksionon sistemi për tre shtyllat, për informim, domethënë më shumë theks i japim të rinjve të informohen sa më shumë për këtë sistem. Gjithashtu kemi parë në rrjetet sociale keni pasur aktivitete të shumta në parkun e qytetit. Cilat ishin të themi mesazhet kryesore që i drejtuat qytetarëve në këtë ngjarje kaq të rëndësishme për juve si agjenci? Po, MAPAS-i që 10 vite me radhë organizon edukime, edukime publike dhe këtë vit ishte shumë e rëndësishme dhe këtë vit i dhamë i dhamë theks më tepër me me moton me moton pension pa tension, kurse sot për një të ardhme më të mirë. Dhe në dhe në periudhën e kaluar kishim shumë kishim shumë kam eduka, ngjarje edukative në shkolla të mesme dhe si ngjarje më kryesore me 15 shtator ishte dita në shkollën, ishte aktiviteti kryesor u mbajt në si ngjarje në shkollën e mesme në shkollën e mesme në Zdravko Cvetkovski. Por aktiviteti në park ishte shumë zbavitës, ishte interesant se i ftuam të gjithë opinionin publik dhe kishte më të vjetër të rinj dhe fëmijë. Aty, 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 aty të gjithë qytetarët mund të mundeshin të afrohen më afër me neve të pyesin për gjithçka çka ju intereson, për sistemin, për tre shtyllat dhe theksi më shumë ishte te ajo se ne informojmë çdo çdo vjet anëtarët, domethënë shoqëritë me zarfin e gjelbërt. Ajo është një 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 informim për të gjithë për të gjithë llogarinë e tyre individuale, sa para kanë, si investohen ato para dhe si është gjendja e tyre financiare. Dhe mund të na thoni se ju e cekët edhe më herët që keni vizituar edhe shkollat e mesme. Po, këto 10 ditë ishim shumë aktiv. Keni qenë shumë aktiv, ju kemi parë nëpër rrjete po. sociale. Çfarë patën mundësi të mësojnë, të themi, vizitorët në këtë ngjarje? Qofshin nxënësit e shkollës, po besoj që në atë shkollë ka pasur edhe mësimdhënës. Po. Përveç, cilët ishin të themi pyetjet më të shpeshta që ato i bënin dhe që ishin kureshtarë për ditur? Po, ato, besoj se te të rinjtë është shumë tabu tema pensioni. Dhe ne kur, dhe ne kur me, me që filluam kampanjën, donim më tepër t'i informojmë të rinjtë, se ato janë domethënë e ardhmja, e ardhmja jonë. Dhe donim ta cekim atë se për shembull me rrogën e parë ti vetëm se je se duhet ta planifikosh të ardhmen, duhet të kursesh për pension. Ato ato ishin shumë të interesuar për për çudi, shumë mirë kaluam nëpër shkolla, ishim te shkolla Cvetan Dimov në Shkup, në te që siç e ceka dhe te Zdravko Cvetkovski, në Tetovë, te shkolla Mihajlo Pupin, në Radovish, dhe edhe në shkolla tjera, domethënë deshtëm të përfshim në të gjithë Maqedoninë, mirëpo ka, ka shumë, edhe shumë që nuk, që nuk i kemi përfshi, për një javë që është kapaciteti. Keni pasur mundësi. Po. Shumë kaluam mirë, shumë ishte aktive, ishin aktiv nxënësit. Edhe kishte një prej kishte një aktivitet shumë interesant se banë formuam një e bënëm një quiz, quiz për ato, për nxënësit dhe ato ashtu ishin shumë aktiv. Do me thënë, më ndëgjojshin me vëmendje, se për shkak mandej i pytnim me pytje dhe i jepnim dhurata në fund të Për të fituar, do me thënë ka fituar quizin, ai që ka fituar ka marrë dhurata. Ashtu. Dhe ishin shumë aktiv, besoj se prekëm të pak, sado pak i informuam për sistemin, për tre shtyllat, se do me thënë në Maqedoni janë tre shtylla pensionale, shtylla e parë është ajo e shtetërore, shtylla e dytë është me kapital të financuar, mirë po është obligative, ndërsa shtylla e tretë është vullnetare. Në shtyllën e dytë, do me thënë, janë të gjithë, bëjnë pjesë të gjithë të punësuarit pas vitit 2005. Po sa ka interesim të themi për këtë shtyllën e tretë të themi të qytetarëve, të cilët investojnë, duan të kursejnë të themi? Po, shtylla e tretë është, si që ceka, dhe është vullnetare. Po, edhe të gjithë qytetarët prej 15 deri në 70 vjeç kanë të drejtë të antarësohen. Ajo është, do me thënë, si pagesë shtesë, secili qytetar që ka ne e dim se nuk kemi edhe shumë paga të larta, mirë po është mirë të kursejmë sa do pak, do me thënë ajo është sa do në ti, sa ke ti mundësi, nuk është me ndonjë përqindje. Me pagesa të vogla, mirë po të regullta, mund të kursejmë për një të ardhme më të mirë. Pikërisht. Mund të na thoni se ma pas dukshëm të themi është një institucion. Cili është roli i juaj në këtë institucion dhe cili është roli i këshillit të ekspertëve mbrenda MAPA-s? Unë jam këshilltare e kryetarit të këshillit të ekspertëve dhe në atë drejtim jam e kyçur në të gjitha aktivitetet që bëhen në pjesë, do me thonë në ngritjen e ndërgjegjësimit pensional. Me rëndësi dhe për rëndësinë, do me thonë, e sistemit. Së bashku me këshillin e ekspertëve, analizojmë gjendjen e sistemit me qëllim përmirësimin e shërbimeve dhe transparencës ndaj antarëve në sistemin pensional. Zonja Pranvera, mund të na thoni se si e vlerësoni nivelin e vetëdijes dhe njohurive të qytetarëve që kanë sot për sigurimin pensional të themi në vendin tonë? Vetëdijësimi gradualisht po rritet. Do me thonë, por ende ka hapësirë për përmirësim. Unë thash se këto 10 vitet e fundit me këto aktivitete, me këto edukime, do me thonë fushata publike, ne duam të prekim më tepër të qytetarët se nuk është edhe aq që e din ato. Do me thënë është pak si teme e re dhe mendojmë se çdo herë, do me thënë, duhet vetëm pensionistët të din këtë temë. Mirë, po më shumë, më me rëndësi është që të rinjtë të din të edukohen me kohë, do me thënë se ato do të jenë me pagën e parë fillon planifikimi i ardhmërisë së tyre. Se sado pak që të kursejmë, ne do të kemi një ardhmëri më të mirë. Ajo ishte edhe motoja e këti, e fushatës këtë vit, dhe mirë po ne vazhdojmë, a pasi vazhdojmë, do të vazhdojmë vazhdimisht për edukim më të gjerë dhe nuk do ndalemi derisa të shohim se deri dikun njerëzit janë të njoftuar me këtë. Mund të na thoni se cilët janë sfidat më të mëdha me të cilat përballeni për t'ju ofruar temën e pensioneve deri tek të rinjët. Do më thënë, sa edhe të rinjtë, të themi, janë të interesuar për ditur më shumë për pensionin. Ju e cekët edhe në fillim që bëhet fjalë për një të ardhme më të mirë që të edukohen, që të informohen sa më herët para kohës, para se të punësohen apo të fillojnë një jetë të re, të themi kështu konkretisht. Po, sfida më e madhe është perceptimi se pensioni është një temë e largët dhe jo aktuale për të rinjë. Për më tepër në epokën e informacioneve të shpejta dhe komunikimit digital, Është e nevojshme vëmendja të mbahet, vëmendja të mbahet përmes formave kreative dhe interaktive. Detyra jonë është të tregojmë të tregojmë se çdo vendim që marrim sot në të ardhmen do të ndikojë, do të ndikojë në të ardhmen dhe do të dhe dhe se ngritja e vetëdijes për investim në të ardhmen është misioni kryesor. Domethënë, jo se, jo se vetëm në pleqëri duhet të, të mendojmë penzionin, penzionin duhet ta mendojmë si në rini. Me vëmendje, me vëmendje, me vëmendje në, domethënë, ne tash me këtë forma digjitale kemi edhe shumë, edhe shumë risi, e kemi formuar së bashku me shoqërinë edhe një, një portal, një portal online që quhet penzia.mk dhe aty në vazhdimësi i shpalosim informata të, që janë të detyrueshme për të për anëtarët, informata për gjendjen e sistemit pensional, për shtyllën e dytë, për shtyllën e tretë, si investohen parat, ku investohen, në, në çfarë mënyre, domethënë, vijnë ato te llogaria e anëtarëve dhe të tjera. Pikërisht. Mund të na thoni se a planifikoni të zhvilloni fushata më të mëdha në media ose edhe projekte të themi më të gjëra rajonale për rritjen e vetëdijes tek qytetarët. Ju e cekët edhe më herët se keni vizituar shkolla, sa keni mundur t'i përfshini disa po. qytete të vendit. Mendoni në të ardhmen edhe më tej të zgjeroheni edhe më shumë? Po, sigurisht, sigurisht se, se po, MAPASE ka një strategji për ta forcuar dukshmërinë mediatike përmes fushatave më të gjëra kombëtare dhe ne bashkëpunojmë edhe me shtetet të tjera që e kanë sistemin njësoj si tonin, me Kroacinë, Sllovakinë, Bullgarinë dhe të tjera. Jemi në, në, në vazhdimësi në, me ato në domethënë organizojmë seminare, konferenca të ndryshme dhe aty i shkëmbejmë dhe aty i shkëmbejmë informatat për deri ku jemi me sistemin. Po ashtu ka edhe organizata ndërkombëtare që jemi ne pjesë e atyre, jemi pjesë e IOPS-it, organizatin internacionale për për supervizorët pensional. Me ato në vazhdimësi kemi në vit projekte që, i, që punojmë me, me to. Dhe besojmë se mesazhet do të arrijnë tek, tek qytetarët përmes mediave tradicionale dhe ato digjitale. Në kohën e fundit më shumë i, i japim rëndësi, i kushtojmë rëndësi mediave digjitale. Në vazhdimësi publikojmë në faqet tona të, në Facebook, në Instagram, Në Twitter, domethënë, kemi në, në përditshmëri informatat që do të mund të sado pak të informojmë të gjithë qytetarët për, të, për ato, për ato dilemat për shembull që i kanë në lidhje me sistemin pensional dhe si a, ashtu edhe mund të vinë direkt te parku i qytetit që, që e ceka më herët Ishte shumë interesant se ishim afër qytetarëve dhe ato kishin qasje, qasje të pyesin për çfarëdo që ju intereson. Drejtpërdrejt. Drejtpërdrejt me ne. Dhe ishte interesant se kishte pyetje, pyetje që që ne kemi mendu se mo ato janë, janë të, të përfshira, mirëpo, domethënë duhet sa më shpesh të mbahen ashtu ato... Keni marrë edhe sugjerime se çfarë duhet të shtoni? Çfarë duhet të shtojmë ashtu, po. Dhe Mirëpo ne jemi në, në vazhdimësi, domethënë, edhe të hapur me, me qytetarët dhe mund të na, mund të na paraqiten, të vijnë tek ne dhe nuk është do t'i keni dyert të hapura, të hapura sigurisht për qytetarët. Dhe siç e ceka për atë për ato digjitale, domethënë mund të secili anëtar të hyjë në faqen tonë të internet, në web faqen tonë, domethënë të MAPASE-it dhe me me numrin am të të shef se ku është anëtar. Domethënë në çdo kohë mund të ketë qasje për informim se ku është anëtar se shumica, shumica domethënë i kanë i, i janë anëtarësuar me me, me automatizëm dhe nuk nuk dinë se në cilën në cilin fond pensional ato janë anëtar. Anëtar. parë. Mund të na thoni se çfarë roli luan teknologjia? Ju e cekën se tani kjo pjesa e online dhe platformat digjitale, sa luan në rol të themi? Luan rol shumë të rëndësishëm. Do me thënë, shumë më lehtë të mundesh të qasesh në 24/7 dhe të kesh informata për të gjithë çka që të intereson. Dhe në bashkëpunim edhe me shoqëritë penzionale dhe ato njësoj ka punojnë në digitalizëm dhe te faqja e tyre mund të, do me thënë, me user dhe password sikur të kesh qasje në llogarin tënde individuale, do me thënë në çdo kohë, sikurse që kemi qasje të llogarit tona bankare, ashtu edhe te këto mund në çdo moment është të shofim se sa para kemi dhe ato ku investohen. Si motivoni qytetarët të themi që të mos e shohin pensionin vetëm si obligim, por edhe si investim për një të ardhme më të mirë? Ne i motivojmë përmes shembujve të qartë dhe krahasimeve, tregojmë se çdo pagesë e rregullt sot përfaqëson kapital për stabilitetin e tyre nesër. Pensioni nuk është shpenzim, por kursim për që siguron një pavarësi dhe siguri në vitet e më vonshme të jetës. Do me thënë, nuk mund të shofim se ne apo e shofim se prej pagës na shkon një përqindje prej rrogës. Mirë po ajo duhet ta kemi të qartë se ajo nuk është shpenzim, por është investim për nesër. Sa do që do me thënë ne paguajmë, sa do që kontribute kemi, ashtu do të gëzojmë pension në ditët në të ardhmen. E keni menduar, ne kemi edhe qytetarë të vendit, të cilët jetojnë në diasporë, të diasporës. Sa kontribuojnë edhe ato të themi, sa janë të interesuar të pyesin se për pensionin, për shtyllën vullnetare, kështu me radhë. Po, ka qytetarë të cilët punojnë jashtë vendit, por janë pjesë e sistemit tonë pensional. Dhe ato ashtu janë të rëndësishëm, ashtu si edhe njerëzit që jetojnë, qytetarët që jetojnë këtu. Kontributi i tyre, do me thënë, është i rëndësishëm. Ne i inkurajojmë ato të informohen rregullisht për të drejtat dhe detyrimet e tyre, se ato mund, do me thënë, në të ardhmen të marrin pension edhe prej sistemit tonë pensional, por edhe prej jashtë. Mund të na thoni se duhet të ndryshohet, të përmirësohet ligji? Mendoni se janë të nevojshme për të bërë sistemin pensional, të themi, më tërheqës, apo të ndryshohet diçka në ligj? Po, pa tjetër, nevojiten përshtatje të vazhdueshme me praktikat më të mira evropiane. Sidomos në drejtim të rritjes së transparencës, në kontekst të investimit të shtesë, do me thënë në shtyllën e tretë, duhet më tepër të jepet akcenti në atë drejtim. Dhe është njëkohësisht është e rëndësishme dhe të krijohen mekanizma rregullor që do të sigurojnë qëndrueshmëri afatgjate dhe besim në sistem, do me thënë sa më tepër duhet të stimulohen të rritë që të kursejnë në shtyllën e tretë, do me thënë ajo do të jetë, ajo do të jetë sikur si kursim shtesë, që në të ardhmen do t'ju vjen si, do me thënë, pension plus, pension shtesë. Duhet më tepër të kemi edukim financiar, do me thënë, kjo është edhe motoja jonë të inkurajojmë qytetarët për një kursim, do me thënë, më të mirë sot, që t'i gëzojmë nesër. Mund t'i gëzojmë ne, por edhe trashëguesit tanë. Do me thënë, duhet ta cek patjetër se paratë e shtyllës së dytë dhe të tretë janë trashëguese dhe ato dhe në rast do me thënë, të Nëse personi ndron jetë. Ndron jetë, ato para trashëgohen tek trashëguesit tanë. Do me thënë, nuk mund të, nuk hupen. Nëse vendosim që të mirën para koha, ato të hollat mund t'i marrë qytetari? Jo, jo, për fat të keq, jo. Do me thënë, derisa të del në pension. Paratë e shtyllës së dytë, domethënë, ajo është edhe qëllimi të theksohet. Se kur i shohim ato letrat e gjelbërta që na vijnë, kur i shohim shuma që është mbledh, po. dhe mendojmë, e, kur mund t'i marrim? Atëherë kur kemi nevojë, them. Këto janë pyetjet më të shpeshta, domethënë që i hasim thuajse çdo ditë prej anëtarëve. Mirëpo duhet të kemi parasysh se kjo nuk është, domethënë, llogaria jonë bankare, por është pensionale. Ta theksojmë atë pensionale, domethënë për çfarë kursejmë për pension, për nesër, për të ardhmen. Dhe ato nuk mund t'i marrim ato para deri në pension. Ka dallim te shtylla e tretë, shtylla e tretë, domethënë kursimi në shtyllën e tretë, ato para mund t'i marrim minim, domethënë 10 vjet para pensionimit. Momentalisht është ligji 62 dhe 64, domethënë 62 për gra dhe 64 për meshkuj. Domethënë i vjen se në moshën 52 vjeçare mund t'i marrim ato vetëm të shtyllës së tretë. Shpresojmë që do i arrijmë atë moshë dhe të dalim në penzion dhe sado pak të shijojmë edhe ne atë pjesën e pensionimit. Të kemi para shtesë kur të shohim, wow, paskemi kursyer goxha shumë. Po, për atë edhe po punojmë, për atë edhe po kontribojmë çdo ditë, për atë që të, domethënë, nesër, mos kemi mos kemi së paku probleme financiare. Pikërisht për ata. Mund të na thoni se shpeshherë kemi edhe shoqata të pensioneve, pensionerëve, sa kërkojnë edhe ato për shembull ndihmë nga ju për t'iu sqaruar pensionistëve diçka kur nuk kanë të qartë ata? Po ne nuk kemi shumë, domethënë, ne nuk punojmë më tepër konkretisht drejtpërdrejt me pensionistët, ajo është më tepër më tepër puna e fondit pensional. E fondit pensional. Po, ne më tepër, domethënë, siç thashë, punojmë me të rinjtë, me anëtarët, me anëtarët e tashëm. Po, ju ka, keni rastisur të kërkojnë diçka ndihmë ata deri tek ju, të drejtohen deri tek ju, po, për po. diçka që nuk e kanë të qartë? Po, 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 si, kemi, kemi pas edhe raste, edhe raste të tilla, sa do, sa do mundem, sado që mundemi ne t'ju ndihmojmë, ju ndihmojmë, Mirëpo, mirëpo, ajo është më tepër, domethënë, për fondin e PIOM-it në Republikën e Maqedonisë. Ne më tepër, më tepër ju i informojmë anëtarët, anëtarët dhe anëtarët e ardhshëm. Pikërisht. Dhe në fund çfarë mesazhi përcollët deri tek të rinjët, por edhe për publikun e gjerë të themi në kontekst të vetëdijes pensionale dhe planifikimit financiar për të ardhmen. Ne çdo vjet, çdo vjet, po edhe harrova ta cek këtë se në këtë vit i ban i, domethënë, ishte 20 vjet vjetori i reformës pensionale, ah, dhe për atë, dhe për atë e kishim si më, më aktive këtë, këtë fushatë. Fushatë. Po, dhe mesazhi, mesazhi ynë ishte, domethënë, të planifikojmë sot, të planifikojmë sot që të kemi një të ardhme të sigurt nesër. Më tepër, më tepër akcent i dhamë sistemit pensional, ju treguam qytetarëve se ekzistojnë tre shtylla pensionale, se ato para investohen, se të gjithë kemi llogaritë tona individuale, domethënë nuk paguhen se me, me sistemin pensional të vjetër, me sistemin shtetëror, domethënë ne si, ne si punëtorë i paguajmë pensionistët e tashëm. Ndërsa te shtylla e dytë dhe e tretë, paratë që kontributet tona shkojnë drejt në llogarinë tona individuale dhe në çdo kohë mund të, të kemi informata se sa na është bërë llogaria jonë, ku investohen ato para, sa është interesi i atyre instrumenteve se ku investohen. Dhe Domethënë, ne u munduam sado, sado pak t'i informojmë qytetarët për në këtë drejtim, në drejtimin e kursimit, në drejtimin e edukimit financiar dhe mendoj se arritëm deri, deri dikun te, tek të rinjtë, ju treguam se ajo nuk është, domethënë, vetëm penzion për të vjetrit, domethënë, të, të, ke, të kemi parasysh se, se nesër, kur do të punësohemi, ato nxënësit e shkollës së mesme, do t'ju vjen shumë shpejt koha e punësimit dhe duhet të dinë se me pagën e parë ato fillojnë të planifikojnë të ardhmen. Të ardhmen e tyre. Të ardhmen e tyre. Dhe dhe MAPAS-i është këtu për t'ju ndihmuar, për t'ju informuar dhe për të qenë partner, partneri juaj në, në të gjithë, domethënë në këtë rrugë afatgjate, por të sigurt. Të faleminderit shumë, zonja Pranvera, për gjitha këto informacione dhe mund të shfrytëzoj rastin edhe unë që mësova shumë nga kjo, u informova edhe unë nga këto shtylla, tre shtyllat kryesore të mapasit të penzionit, kështu që ajo që më brengosi më shumë që ato të hollat nuk mund t'i nxjerrim, edhe jo. ndonjëherë kemi nevojë dhe duhet e i them, a mund t'i kalojmë këto të holla deri tek ne, për pushime të bëjmë plane. Të faleminderit shumë për çdo projekt, për çdo gjëra të tilla që do të keni, dyert të televizionit tonë janë të hapura për juve. Faleminderit shumë Rehan për ftesën, ishte kënaqësia imja që të jem këtu mysafire e jotja. I përshëndes të gjithë shikuesit e emisionit tënd, të dëshiroj suksese në të ardhmen dhe shpresoj se do të shihemi edhe hera tjera me informacione më të reja, me projekte më të reja. Të faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, besoj që edhe ju jeni informuar për gjitha këto që i tha zonja Pranvera Suma, kështu që mua nuk më ngelet gjë tjetër, përveç se të shkoj me një pikë muzikore dhe rikthehemi sërish në studio për të vazhduar me të ftuarin tanë të radhës.